Policia e shtetit në Durrës ka organizuar kontrole të befasishme në bashkëpunim me forca speciale me qëllim kapjen e persona në kërkim kombëtar dhe ndërkombëtar. Burimi zyrtare policore në Durrës bëjnë të ditur se krahas efektivëve të policisë së rendit në operacion kanë marrë pjesë repartë forcat në rrugës së shpejtë. Si rezultat i këtij operacioni, janë ndaluar 2 persona të shpallur në kërkim, ndërkohë që janë shoqëruar për verifikim dhe 14 persona të tjerë me precedent penal në fushën e narkotikëve, vjedhjes pronës dhe krimeve ndaj jetës. Mes personat arrestuar që ishin shpallur në kërkim, njëri prej tyre ishte në kërkim ndërkombëtar, pasi autoritetet italiane kishin dënuar me 8 vite burgim. 53 vjeçari me iniciale FT, banues në Durrës, ishte dënuar në qytetin e Barit për veprën penale të pjesëmarrjes në organizata kriminale me qëllim trafikimin e lëndë narkotike të llojit heroin. Ndërkohë personi tjetër i shpallur në kërkim kërkoi nga autoritetet shqiptare në Berat, pasi dyshoi për kryerjen e veprës penale të trafikimit dhe shitjes së lëndës narkotike. Sipas burimeve policore në Durrës, në kryerjen e këtij operacioni policia e shtetit ka bashkëpunuar me zyrën e Interpolit në Tiranë, veçanërisht për sa i përket personave në kërkim ndërkombëtar.